Lëvizja për zhvillim kombëtar ka hapur fushatën elektorale për zgjedhjet e 21 qershorit, ku kjo parti është në koalicion me Partinë Demokratike. Dasha Mirshehi shpalosi programin e kësaj partie për zgjedhjet lokale, ku veçoi se duhet ndërhyrje në situatën ekonomike për t'i dhënë asaj një stimul. Fushata është edhe politike, do t'jetë politike për peshën që ka marrë këtë rallë zgjedhjet e pushtetit lokal. Por do t'jenë njëkohësisht politike edhe për situatën e rëndë që kemi në Shqipëri. Jemi në një lloj stagnacioni ekonomik. Shehu nuk kalon pa përmendur edhe disa kritika për punën e Bashës si kryebashkiak. Ai evidentoi disa problematika si mungesa e administrimit të kryeqytetit, transporti publik dhe ndotja. Tirana ka disa probleme madhore që duhen zgjidhje dhe që janë. Edhe në radhë parë thashë është gjykoj unë që është transporti. Çlirimi i transportit publik këtu në kryeqytet është nevojë urgjente. Ky qytet jo vetëm që është ndot nga ari, po është ndot edhe fizikisht, por përsyme. Po. Kemi shumë punë të mëdhaja për të bërë, dhe punë të mëdhaja bëhen me burra ndershëm, me administratë të rregullt, bëhen me burra që kanë kurajo, dhe unë gjykoj që këtë rallë i kemi rënë shenjë. Në këtë aktivitet ishte i pranishëm edhe kandidati të djathtëve për Bashkinë e Tiranës, Halim Kosova.